Debati është në kulmin e tij, polemikat edhe idet janë të ndryshme të shumta edhe në radhët e ekspertizës shëndetësore e profesionistëve të fushës. Megjithatë, se si do të menaxhohet pandemia, duket se është një pikë që ka mbetur në dorën e secilit shtet, i cili ndryshe nga të tjerë merr vendime për vete konform masave të marra deri më sot, liro dhe shtrëngohet dhe konform shifrave që vinë në raportimin javor dhe ditor, e që ekspertiza e ka detyrë dhe mision të analizojë. Por si jemi ne sot, si është Shqipëria, e cila do të jenë masat e ardhshme, edhe si do të reagojmë ne përkundër Evropës edhe pjesëve të tjera të Ballkanit në prag të festave, kur presupozohet se edhe frekuenca e njerëzve e vizitave e daljeve mund të jetë e lartë, edhe kësaj mund të jetë rrezikshme, siç tha edhe mjeku paraprakisht doktor Sulçebe, duke sugjeruar se sëmundshmëria mund të ulej ndoshta me një izolim të pjesëshëm të dytë. Do të ishte sot Komiteti i ekspertëve që do të komunikonte një vendim rreth mesditës, megjithatë, me sa duket komiteti nuk ka qenë i gatshëm dhe ndoshta jo në koordinim me njëri tjetrin, duke anuluar takimin dhe komunikimin e sotëm për javën e ardhshme. Ne do të shfryzojmë këtë rast për të pasur një komunikim me gazetaren tonë Ornella Joti, e cila e ka ndjekur në vijimsi çdo debat publik edhe jo, çdo ide dhe ekspertizë të marrë në këto ditë, pikërisht për çështjen e masave të shtuara, mbylljen e dytë ose të tjera rregulla të cilave mund t'ju nënshtrohemi për të shpëtuar me pasoja sa më minimaliste pandemisë. Ornella, po prisnim komitetin e ekspertëve që ishte paralajmëruar për ditën e sotme, por kjo tashmë na rezulton një mbledhje dhe një komunikim i anuluar. A e di motivet pse nuk ka një vendim? Komiteti Teknik i Ekspertëve Alba ka shtyrë me gjas për javën e ardhshme të gjitha vendimet që ndoshta priten të merren sa i përket masave të tjera shtrënguese në lidhje me përballimin e situatës nga pandemia. Pritet një komunikim nga Komiteti i Ekspertëve, por shtyrë për ditët dhe për javën e ardhshme, ende nuk kemi mbetur në fuqi të gjitha vendimet ekzistuese të marra nga ekspertët, që do të thotë kemi ende në fuqi orën policore nga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit. Nuk lejojnë grumbullimet më shumë se 10 persona, e po ashtu do të vijojnë edhe mbyllja e aktiviteteve dhe bizneseve në orën 22 për jashtuar transportin e tyre përmes postës ose siç njihet ndryshe delivery. Këto janë masat që qëndrojnë ende në fuqi, ndërkohë që ka ende një paqartësi, le themi, nga ana e prindërve, pasi ka pasur një komunikim nga Ministria e Arsimit që do të ketë një zgjatje të pushimeve dimërore, por ende nuk është artikuluar data si nga Ministria e Arsimit, ashtu edhe nga Komiteti i Ekspertëve. Flitet për dy data, Alba. Flitet për datën 18 dhjetor, mbyllja dhe më pas rifillimi i shkollës në 11 janar, por mbetet në fuqi udhëzimi aktual që shkolla për të gjithë nxënësit e arsimit para universitar sipas udhëzimit mbyllet në 24 dhjetor, një ditë para Krishtlindjeve, dhe rifillon në 4 janar, referuar udhëzimit aktual, ndërkohë që Komiteti i Ekspertëve është duke diskutuar për një shtyrje mes datës 11 dhe 18 janar, që do të thotë po diskutohet nëse nxënësit do të rikthehen në shkollë në 11 janar apo në 18 janar. Ndërkohë që pritet që të ketë edhe një afrim të orës policore, por kjo nuk është komunikuar dhe nuk është diskutuar këtë të mërkurë, dhe me gjatë, siç e theksova, ndoshta do të ketë vendime të tjera në javën e ardhshme. Ornella, përderisa pritej një konfirmim që do të vinte nga Komiteti i Ekspertëve për disa prej këtyre ideve që në fakt edhe në publik ishin artikuluar nga instancat edhe ekspertizat, duket se kemi të bëjmë me një lloj pasigurie për vendimarrjen finale ose mungesë unisoni nga zërat e ekspertizës. A mund supozojmë që këtu ka pasur edhe influenca të dyta, për cilat edhe është supozuar e kemi fjalën për politikën e ndoshta edhe ndikimin indirekt të biznesit? Në fakt, ekspertët e Komitetit Teknik nuk kanë përjashtuar që gjatë kësaj periudhe ka pasur një presion të konsiderueshëm nga ana e biznesit, veçanërisht për afrimin e orës policore, pasi gjë që do t'i dëmtonte veçanërisht ata. Por gjithsesi, zyrtarisht, teksa janë pyetur edhe drejtues të Komitetit Teknik, ata mohojnë që të kenë pasur, le themi, një lloj pengese nga drejtues të qeverisë për zbatimin e masave konkrete. Por duket se kjo e mërkurë, e cila pritej një mbledhje e Komitetit Teknik, ndoshta është një fazë, le themi, ridiskutimi e mendimeve të Komitetit Teknik dhe ekspertëve të këtij grupi, për të dalë në një shqyrtim ose në një vendim të caktuar sa i përket masave të reja që ndoshta do të publikohen javën e ardhshme, që përkon edhe me prakrishtlindjet, dhe siç e theksova, nuk do të jetë vetëm vendimi për orën policore dhe shkollat, por ndoshta edhe grumbullimet apo ndalimin e festimeve sa i përket
festave të fund vitit, krishtlindjeve dhe vitit të ri. Ornele, për të zbritur nga supozimet për rregullat ose masat e rejave të cilat ndoshta do të nënshtrohemi nga java ardhshme me një vendim të komitetit të ekspertëve, le të zbresim pak gjithmonë referuar fjalës së ekspertizës tek situata në gjenerale aktuale në Shqipëri. Çfarë beson ekspertiza se po ndodh për momentin? Kemi dëgjuar edhe ide se duhet të mbyllet sepse sëmundshmëria ose infeksioni ka kapur kulmet e veta në Shqipëri në këtë muaj, por nga ana tjetër ka edhe ekspertizë e cila flet për një situatë ose skenar të stabilizuar. Cili nga këto duket më i qëndrueshëm nga gjithë mendimet që ne kemi marrë në frekuencë në këto ditë nga shëndetësia shqiptare? Nëse do të shohim situatën sa i përket vendeve të Europës, thuajse të gjithë po aplikojnë masa shtrënguese, madje edhe mbyllje deri në ditët e para të janarit, përfshirë këtu Gjermania, Britania apo dhe Holanda dhe shtete të tjera. Ndërkohë që Shqipëria mbetet ende jo e mbyllur, nuk ka një mbyllje të dytë deri tani dhe ndoshta nuk ka as masa të tjera shtrënguese të paktën deri në këto momente që flasim. Sa i përket ekspertizës, kemi dy qëndrime. Kemi qëndrimin e Komitetit Teknik, grupit e ekspertëve të cilët thonë që virusi është në një transmetueshmëri dhe në një intensitet të lartë, edhe pse aktualisht është një situatë e qëndrueshme sa i përket rasteve të reja ditore. Vetëm ditën e djeshme kanë qenë 809 raste të reja të infektuar me Covid, ku Tirana vazhdon të kryesoj sa i përket vatra me nxehtë e Covidit, ndërkohë që është një grup tjetër epidemiologësh që ndoshta janë disi edhe më të pavarur sa i përket edhe jashtë sistemit publik, të cilët këmbgulin për masa shtrënguese, pse jo edhe një mbyllje të dytë, veçanërisht madje një pjesë e tyre kanë deklaruar që Tirana, duke qenë që është vatër e nxehtë të Covidit, mund të ketë një izolim të pjesëshëm sa i përket qyteteve të tjera. Ka dy ide, Alba, nga specialistët, era erës ato hidhen përmes medias, por aktualisht jemi në këtë situatë, siç e theksuam, që Shqipëria nuk do të ketë një mbyllje të dytë të paktën deri tani dhe do të vijojë pa afat vendimet e marra nga Komiteti i Ekspertëve, ato që po aplikojmë deri tani. Ornela, le të rikthehemi përfund edhe diskutimit tjetër të nxehtë të ditëve tona, që është pa diskutim sigurimi i një vaksine për Shqipërinë. Deadline-e, data të sakta nuk kemi, edhe pse komunikuam sy më sy me prodhuesit dhe ata që do të merren me shpërndarjen e vaksinës. Atëherë, cilat janë sinjalet që mund të flasin për një lloj sigurie ose për një moment kur shqiptarët do të mund të imunizohen nga vaksina? Tashmë ka frikë edhe në opinionin publik, por edhe në radhët e profesionistëve që vaksina mund të vijë vonë për shqiptarët. Sa e qëndrueshme është kjo nga ajo që kemi dëgjuar? Në fakt, nuk kemi ende një datë se kur do tjetë një vaksin anti-Covid për shqiptarët, edhe pse Shqipëria tashmë është bërë pjesë e grupit Gavi, që menaxhohet nga grupi COVAX dhe sigurisht ka bërë një parapagim miliona dollar sa i përket sigurimit të 1.200.000 dozave vaksin, që do të përfitojnë 570.000 qytetarë, sigurisht nga vaksina që do të dalë nga grupi COVAX, por ende nuk ka një vaksin të kualifikuar nga ky grup. Në momente që flasim, kemi dy vaksina të paktën të kualifikuara, është ajo e grupit Pfizer dhe Moderna, që po aplikohet në Britani dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithashtu edhe në Kanada, nëse do t'i referojmë Pfizerit, ndërkohë që Moderna ende nuk ka filluar aplikimi në popullat, ndërkohë që Shqipëria ende nuk ka një vaksin se cila do të mbri në vëndin ton. Vetëm ditën e djeshme, Kryeministri Edi Rama, i pytur nga gazetarët, deklaroj se vaksina, si pas bisedimeve që a i bëri në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, mund të mbri në muajin janar, por nuk dim të dhëna të sakta nëse do tjetë Pfizer apo një vaksin tjetër, ajo që do të vi në vëndin ton, krasa saj që është parapaguar nga grupi COVAX. Ornela Jotin, e të falenderojmë për informacionin e detajuar referuar situatës. Sigurisht që për çdo zhvillim do të kemi komunikime të tjera bashkë në ekranin e A2 CNN. Faleminderit që ishe me ne.